Vetëm një ditë pasi e përcollon me lotë dhimbje për në banesën e fundit, mikun dhe kolegun Sokol Olldashi, deputetja demokrate Mesila Doda, me fjalë shumë të thjeshta, por edhe të ndjera i ka shkruar një mesazh për të fundit herë, njeriu që u nda papritur nga jeta. Deputetja Doda në faqen e saj në Facebook shprehet, i dashur mik po të shkruaj për të thënë që le kaq shumë gjëra pa mbaruar këtu në tokë, sa pesha e tyre po bëhet mal në supet tona, mal që ne nuk mundemi ta mbajmë, sepse askush nga ne nuk mund të bënte ato që mundesh e ti. Të shkruaj për të thënë që njerëzit të deshën shumë, kur shihja të det njerëzish që lotonin dhe donin veç të të preknin për herë të fundit, kuptova që i kishe dhënë njerëzve një pjesë nga zemra jote, se të bësh politikë si çdi e ti mundet ta bësh veç me zemër. Të shkruaj o mik për të thënë që vinin për lamtumire me lotë në sy, edhe ata që s'të deshën, dhe ata që të helmuan shpirtin e zemrën, dhe ata që u friguan nga forca e zemrës që ti jepje miqve e njerëzve, atyre mira e mira demokratëve që vinin të të jepnin lamtumirën. Ti ishe shpresa e një njeriu të vërtet që kishë mundur të bënte përpara në një botë që e kishë pasur kundër dhe e kishte kundër që ditën kur linde. Vdekja jote nuk ka asnjë kuptim. Hezitoj ende të shkruaj fjalën vdekje, sepse ti dhe vdekja nuk keni asnjë kuptim bashk. Kishe ende pjesën më të mirë të jetës për të jetuar. Ndaj sot, unë nuk kuptoj pse ai djalë që dinte ti gjente zgjidhje çdo rrugë pa krye, gjendet nën dhe, ndërsa ne miqtë tu flasim për ty, e nuk e dim se nuk gjete kësaj herë rrugën e shpëtimit, rrugën e jetës. Bashk me ty shuhen shumë ëndra, shumë shpresa, ndërsa ne jemi pa një mik të shtrenjtë, i vetmi në llojin e tij, politikani i zemrës Sokol Olldashi.